Unë nuk dua lidhje për të kaluar kohën, i thashë. Po si do martohesh me mua kur s'je divorcuar me burrin e parë? Kishte dorë kudo që vinte, kishte marrëdhënie të tjera jashtëmartesore. Klevio pak a shumë kuptoi. Këto nuk janë nëna. Nëse keni nëna të tilla, nuk keni që e doni. Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dume Mandro. Për të qenë pjesë e live-eve të mia, mund të klikoni duke u abonuar poshtë tek fotoja ime. Ditën e sotme në live-in tim unë do sjell një djalë të ri, në fakt quhet Klevio dhe për të gjithë besnikët që ndjekin çdo paradite live-et e mia, e kam parë përpara disa ditëve Klevion, një 24 vjeçar nga jugu i Shqipërisë, i cili denoncoi nënën e tij. që e kishte braktisur dhe mbi të gjitha ai tregoi historinë që nëna kishte tradhtuar babain, ishte larguar edhe kur ishte vajtur në Greqi dhe kishte jetuar me nënën, kjo e fundit sërisht kishte braktisur partnerin e dytë, një denoncim shumë i rëndë në fakt dhe ditën e sotme Klevio kërkon të jetë sërish këtu në live me Odetën, por jo vetëm. Ai do të jetë me partnerin e dytë të nënës së tij, një shqiptar i cili jeton në Janinë të Greqisë dhe ka bashkëjetuar 7 vite, por dhe ky i fundit kërkon që sot të denoncojë nënën e Klevios, sepse jo vetëm që e ka braktisur atë, nuk bëhet fjalë për dashurinë, por të tjera probleme që ai i është drejtuar edhe gjykatës. Por çfarë ka ndodhur, do të jetë zotëria me Klevion vetëm pas pak me mua, por fillimisht për ata që nuk na kanë ndjekur, unë dua të prezantoj një klip të shkurtër kur 24 vjeçari ka qenë me mua këtu në live. Motrat ja bën këtë. Motrat e ndan nga babai im, motrat e lidhën me këtë tipin dhe motrat zgjidhin nga këtë tipi. Motrat i lanë ne djalin në mes të rrugës. Iku edhe një javë, dy javë më vonë nuk më hapte telefonin. Po mirë Odeta, e mori atë tjetrin. Po nuk me duan këta motrat, po sikur t'i thoshte mamaja ime motrës të saja, ndaje ti burrin, ndaje ti djalin, do ta ndanin motrat të saja fëmijët familjen e tyre? Jo, ndërsa kjo dëgjon motrat, bën si thonë motrat. Unë po kërkoj maman time, kush janë nderzët e mia të prishin mua familjen time, më ndan nga babai, ma ndau nga babai nderzët e mia, ma ndan nga burri i dytë. Ma dha nga burri i tretë. Bie mamani them unë, a do mora vesh është aty. Jo, nuk ta jap maman ti, maman ti as unë është unë jam domethënë motrë e saja. Por unë jam djali, ç'je ti para mua, unë jam djali, kush je ti të bësh mua unë kam motër, domethënë, kush e do më shumë? Unë tani që kam, e kam mama, apo ti që ke motër? Unë them të kthehet, mos dëgjoj më motrat, të dëgjoj veten e saja, të dëgjoj zemrën e saja, Se ça bën me babain tim, u ok u nda u bë të ndahen t'ia filloj jetën nga zeroja prap t'i harroj të çdo gjë mos dëgjoj dhe motrat ta them edhe një prap ta përsërit ça dëgjoj mirë mamaja ime se dëgjon shumë motrat të kthehet këtu E dëgjuam Klevion, këtë denoncim të rëndë që një djalë i ri bën për nënën. Mirë, do hap dritaren sepse Klevio është duke më pritur me ish partnerin e nënës, Tashmë të dy janë bërë miq. Ajo është larguar në një vend tjetër të Greqisë, e ka braktisur edhe partnerin, edhe të birin dhe ata të dy, le të themi, kujdesen për njëri-tjetrin dhe kërkojnë të jenë sot me mua, kështu që e hap dritaren dhe i përshëndes të dy. Përshëndetje Klevio, përshëndetje zotëri. Përshëndetje. Atëherë, edhe për audiencën dua të prezantoj që ju jeni ish bashkëshorti, partneri i nënës së Klevios. Po. E qartë, ju kërkoni që ditën e sotme mos ta zbuloni imazhin dhe unë do respektoj vendimin tuaj, jeni me imazh të mbuluar, por kërkuat që ditën e sotme të ishit në një live me mua dhe Po. të tregonit historinë. Po. Do e nis me ju intervistën ditën e sotme dhe më pas do flas dhe me Klevion. Por çfarë ka ndodhur? Unë jam njohur nëpërmjet motrës së saj. Bëhet fjalë çfarë viti? Motra, motra ka qenë në një fshat, unë punoja në fshati me tregti dhe rash në muhabet me motrën e saj, po mbante pleq në atë fshatin dhe e mori vesh që unë isha i divorcuar, më tha kam unë njeriun tim, tha t'i jap numrin e telefonit tënd, tha ma numrin e telefonit dhe ja dha dhe nuk më tha që e kishte motër, po një njeriun tim më merr pas sa ditësh Po. e motra e saj Nëna e dhe më Klevios. thotë jam një, jam një shoqe e filankës. Në qoftë se dua t'i përfill dhe emrat e motrave i përfill, s'ka problem. Por që për momentin mos t'i përmendim emrat e tyre dhe nëse ato duan të reagojnë, unë i pres në live. Po, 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 dhe unë për ato që flas mbaj përgjegjësi për çdo gjë që flas. Se janë gjëra të vërteta, janë. Nuk po di të shtoj atë. Pra, jam ju po më tregoni që që në momentin që u prezantove me nënën e Klevios, ajo të gënjeu duke thënë që nuk ishte motra e, e saj. Në telefon fillimisht. Po. Në fillim fare, tha jam një shoqja e filankës, tha për motrën e saj. Dhe më dha numrin tënd, tha. Dua një lidhje, dua një lidhje me ty, më tha mua, ti je i divorcuar, ajo di dhe shumë mirë që unë jam i divorcuar, e motra, se ja kisha thënë. Po. Dhe me dokumenta me tëra. Ndërsa ajo po tha jam një shoqe e filankës. Po dua një takim, tha pimë një kafe. Pranova të pimë një kafe. Më tregoi pak histori dhe pastaj në atë muhabet m'u prezantua që jam motra e filankës. Të tregoi të vërtetën. Po. Unë jam motra e filankës. Po tha pse më gënjeve në fillim që ishte bënte organizim. Nuk e pash, domethënë që në fillim kështu, domethënë që në reagimin në ato që kishte gënjeshtra kështu se unë jam vjekur një herë në ato gjëra dhe domethënë kam mësuar shumë nga jeta dhe nga divorci që pësova dhe nga tëra dhe i them ti je divorcuar me burrin që ke patur? Po, unë ika, tani s'kam marrëdhënie me të, një tjetër, je divorcuar apo jo, do divorcohem. Dhe aty filloi pastaj lidhja. Kjo punonte në pleq. Unë isha lidhur me shumë tregti që je vdall tregti ambulante. Dhe vija shpesh, më merrte në telefon, vija shpesh në shtëpi aty. Pronarit të, të që mbante plakën kjo i prezantoi për mua domethënë është burri tim, sepse unë jam divorcuar me burrin e parë. Dhe aty në ky pronar që fillimisht u njoha unë, erdhi dhe djali një, një herë dy herë, Klevio që shtu. Pra, ju nisët një marrëdhënie dhe bëhet fjalë për çfarë viti nisi kjo marrëdhënia juaj? Para 6-7 vjetësh, s'e mbaj mend mirë vitin, po I bie 6 vjet po një, po edhe 7 vjet. I bie 2018 2019. Bravo, bravo. E, edhe para koron, koronës, mirë thash. Po. Para pandemisë. Ë, aty erdhi djali, lart e poshtë merrja unë djalin dhe, dhe doganë, kalon në doganë me pasaport djali me dokumenta, kështu pasaport tremujor, jo me dokumenta djali. Kur kishte nevojë kjo, çonte gjëra në autobusi i Gjirokastrës për në Gjirokastër që dërgonte në Sarandë. E tëra e tëra, më, më merrte mua dhe vija unë aty, e ndihmoja, bëja, se unë vija dhe shpesh në Shqipëri që merresha me Po, tregti ndalemi pak këtu, më lejo të të pyes, zotri. Në këtë moment, Urdhëro. Klevios, është dhe Klevio aty dhe mund ta pohoj, në emisionin e parë Klevio tha që në momentin që unë erdha në Greqi dhe takova nënën, ajo nuk më tregoi për bashkëjetesën që kishte me ju dhe më Po, ka gënjyer. do, Keni qenë ju i do ta pari them. që ja keni treguar Klevios. Do t'ja them, po e kam treguar. Ë kur ka ardhur Klevia këtu, Klevia kuptoi se është djalë i rritur, pavarësisht se ka ca probleme të tija, domethënë nga mungesa e nënës në moshë minore, se ka fëmijët kalojnë në dramë dhe kur divorcohen dhe kur liren vetëm kur janë sidomos nga nëna dhe Klevia pak a shumë kuptoi që ditën e parë që e solla unë nga dogana ë kjo më merrte mua shpesh në telefon dhe Klevia qe në makinë ë që ishte me mua bënte dhe Klevia e ka marrë në telefon direkt dhe i tha kur të vi aty do flasim privatisht i tha mamas tje. Ë edhe unë e kuptova diçka do t'i thoshte domethënë për marrëdhënien tonë. Ai nuk e di Klevia do ta thotë vetë atë pastaj, nuk e di se biseduam bashkë. Kjo më tha mua ka kuptuar djali, një tjetër, i thash unë djali do ta kuptoj, i thash ti duhet t'ia thash vetë djalit, i thash marrëdhëniet tona, i thash. Unë nuk dua lidhje për të kaluar kohën, i thash. Për të kaluar kohën njerëz gjejnë kudo, s'është e thënë ashtu. Unë desha lidhje serioze, se kështu kam qenë tërë jetën time. Unë kam pas gruan familjen, edhe më vonë nuk kam dashur të të bridhja andej këtej si thonë, po kam dashur të krijoj një familje. Familja është e shenjtë dhe nuk njeriu nuk mund të E qartë. bredh rrugëve, si thonë. Dhe nga aty djali shkoi në Athinë pas ndaja, siç e shoh unë. Iku në Athinë, ndrejti ca ditë në Athinë, muaj më duket, edhe u kthye prapë. Mori shtëpi djali këtu, në një vend tjetër, jo këtu ku është tani. Po çdo gjë u regjistrua në emrin tim se këta nuk kishin dokumenta fare, as e ëma, as djali. E ëma edhe aktualisht është pa pa dokumenta, është në e paligjshme këtu në Greqi. Po ashtu dhe motra me gjithë burrin që kanë këtu të afër se kjo e motra që më lidhi mua, kjo më divorcoi prapë. Kjo ishte shkaktare që Ndalemi më këtu, sepse prandaj ti ke hyrë në këtë live për të treguar historinë për, me partneren tënde që është nëna e Klevios dhe unë e shikoj që Klevia në këto momente Ka emocione, duket nga veprimet, lëvizjet që bën, ka emocione dhe nuk ndihet mirë. I dashur Klevio, nëse nuk ndihesh mirë, mund të largohesh dhe unë flas vetëm me zotërinë dhe pas pak mund të hysh prapë në live dhe të flasësh me mua. Se ndoshta nuk ndihesh mirë kur ai po tregon historinë me nënën tënde, ti je djali i saj dhe çdo fëmijë sigurisht nuk ndihet mirë kur dëgjon Jo, diçka jo. për nënën. Jo, jo. Unë nuk kam emocione fare, unë thjesht kam pak inat që mua më thonë ndryshe ajo, këtij thonë ndryshe, e kupton? Mua më thoshte se kisha një gjë. Tani ki kisha një gjë, pastaj ja me mua e mohonte, më thoshte mua mos tu atë se kam burrë, ki më thoshte mua atë kam grua, pastaj u talleshte me mua i thoshte mos i bë dokumenta djalit tim. Tani ku di unë si ishte rregulla këtu, ky do më ndihmonte, pastaj e kthente e thoshte nuk kam mos u më shoqëro ti me atë, se unë s'e dua se kam burrë. Talleshte me to edhe me këtë dhe me mua të dy bashkë na mbante varur, e Ti kupton? ti dëgjove fjalët e mëmës vet që tha Edhe pastaj tha, gjithë dokumentat dua te po andej. Pastaj dua unë celebrim me stozori tha, dua celebrim unë me stozori tha. Pari unë, E djalit, e djalit mos ja bë tha. E qartë. Mirë, më lejo të Okej, vazhdoj. ma bëri mua shumë bukur, okej. Më lejo Të të vazhdoj flasim. me zotërinë që të flasim. Ju keni hyrë në këtë live për të treguar këtë ngjarje dhe padyshim për të denoncuar nënën e Klevios. Çfarë ndodhi mes teje dhe zonjës? Gjatë kohës që ajo, domethënë, kjo rrinte në pleq, punonte me pleq, dilte mbas diteve, shoqëroheshim bashkë për kafe, po dilnim bashkë. Ndërkohë Klevio rrinte në shtëpia që thash, shtëpi e parë dhe aty punonte Në një punë kështu pa dokumenta, siç ishte, vraponte pula për në thertore. Vazhdoi, nëse vazhdoi aty, ndërruam shtëpinë pastaj se nuk ishte shtëpi e mirë, ajo sollën poshtë Klevën në një shtëpi tjetër më të mirë. Ë kjo për ato kohë ë prap mua një një farë periudhe erdhi kunati i saj nga Nga Kallamata erdhi këtu, burri i motrës, dhe pimë një kafe bashkë me të. Kjo e kish bërë muhabet me kunatin, që kështu kështu unë kam një lidhje me këtë person, për më mua. Dhe ata i kishin thënë, më, më panë mua se unë piva kafe, dhe i kish thënë ai është djalë i mirë, është njeri i mirë. Dhe në qoftë se ai është dakord, merre. Lidhu me të dhe të jetoni. Jo bashkëjetoni, po të jetoni. Kjo me ti për ata se e solla nënën këtu, se ishte smur nëna, edhe erdhën dhe vetë këta nga nga Kallamata që vizituan nënën këtu bashkë me motrën e saj dhe kunati, burri i motrës. Kjo filloi të më lutej mua në moment, më thosh mua hajt të martohemi se më tha dhe kunati që është njeri i mirë dhe ashtu. I thash je divorcuar me burrin e parë apo jo? Po jo. Po si do martohesh me mua kur s'je divorcuar me burrin e parë? Me Të babain e thashë, nuk, Klevios. nuk, nuk dua njeri, as të më gënjejë, të më mashtrojë për momentin, as ashtu. Ti, në qoftë se do të bashkëjetosh me mua, më thuaj që unë dua të bashkëjetoj, po prapë do të jesh e divorcuar me ligj. Që të më njohësh. Po. Po. Po jo, unë të njoha, unë të kam njohur e kemi kaq kohë bashkë, nuk e mbaj mend vitin që ashtu, po ishte shumë kohë më, më vonë, domethënë që erdhi motra e Kallamatës me gjithë burrin që vizituan të të ëmën këtu. Nga sytë me problemet që kishte. Dhe qysh andeja, pastaj bashkë vazhduam prapë, sikur e qetësova një çik kështu dhe unë gjithmonë ajo më thoshte Unë i thosha duhet të shkëpusësh celibrimin patjetër. Ajo nuk e shkëpuste. S'ka gjë, mirë jemi dhe kështu, mirë jemi dhe kështu. Po qysh mirë jemi dhe kështu? Unë nuk kam garancinë e ty, i thashë, që mirë jemi kështu. Unë dua një garanci nga ty, thashë, nuk dua njeri për të kaluar kohën, nuk dua njeri. Por çfarë dyshon ti, zotëri, çfarë dyshon ti, çfarë dyshon ti vetë, duke ditur që ajo me babain e Klevios kishte vite që nuk jetonte më, për çfarë nuk e divorconte? Nuk e di arsyen, Ajo. Do ta them pak më vonë arsyen. Dale mor ti vazhdo mos Po, ja, ta dëgjojmë, ta bëjmë fa, në formë bisedimi zotëri që. Mirë, le të flas, Po, le të flas. Klevios. Po diçka që unë e di, do flas dhe unë Odeta, për çfarë di, ato s'di nuk flas dot. Dhe çfarë di ti? Çfarë di ti që nëna përse nuk e bënte divorcin me babain tuaj kur kishte vite që s'jetonte dhe me zotërinë që ke në krah ajo kishte disa kohë që bashkëjetonte? Kur erdhi kjo në fillim, Këtë nga Greqia, këtu ku jam unë sot, erdhi për për punë, të rrinte sa të rrinte të vinte prapë në Shqipëri. Po, po, këtë na e ke thënë. Me babain tim. Me babain tim nuk i thanë gjë as mua nuk i thanë gjë. Më kupton? Po shko po mos s'po të gjë. Të dale molla. Po s'po të Po dale molla. Atë që jo, ideja është kjo. Jo, ti ke ndonjë dyshim Klevio që pse nuk e divorcoi babin tënd? E donte akoma babain tënd. Kishte ndonjë jo, interes? Jo, që donte, jo që donte, po mbante varur nga ana ime. E kupton? Se ishte ti në mes. Jo, jo, nuk e kishte nga ajo. Dua të them dhe unë të flas unë. Po, zotri. Jo, nuk i lidh dhe dot gjërat dhe nuk e ë kjo Ishte mësuar dhe sipas djalit të saj që kjo kishte marrëdhënie të tjera jashtëmartesore dhe me persona të tjerë gjatë kohës që ishte me babanë e saj. Dhe kjo mbase donte dhe me mua të bënte të njëjtën gjë. Me burrat, domethënë siç kish bërë me të parët. Ja tre a katër që i tregon Klevioja para babait të saj, po para babait të tij. Edhe pastaj edhe këtu në Greqi kishte një lidhje me dikë. Që ma kishte treguar dhe vetë mua. Edhe unë po këtu dyshoj, domethënë që s'donte të shkëputej, se nuk donte që të lidhesh me njeri. Të bënte një martesë të dytë, zyrtare. Që të bënte një martesë të dytë, se ajo prapë mendjen e kishte që të divorcohej, siç e bëri. Bile do të arrij në atë pikën tjetër që kemi vajtur, kemi bërë dhe shpallje bashkë në shtator, në 10 shtator. Kemi bërë shpallje në në të dyja bashkitë, se unë jam bashki tjetër Sarandë dhe unë, dhe në edhe në bashki tjetër në bashki Sarandës është edhe zonja. Po çfarë ndodhi në bashkë bashkëjetesën tuaj 7 vjeçare? Që ju përfunduat në ndarje dhe në një ndarje jo të mirë. Më gënjente shumë herë pas here, gënjente dhe dhe nuk i pranonte gënjeshtrat. Jo, kështu është, ashtu kur e vërtetoja unë, qeshte, bënte, i ilustronte gjërat. E kam ndihmuar në maksimum, kur kur unë kur ajo kishte diçka për të ndihmuar nga mua, se unë jo për mburrje, por unë jam me shtetësi, kombësi dhe shtetësi greke këtu. Po. Dhe kam avantazh se një shtetas grek me lehtësi nga dokumentat dhe të tëra. Se kjo po të merrte dokumenta, po të bënte martesë me mua, kjo kishte shumë përfitime. Domethënë ato që kisha përfitim unë si shtetas grek, se edhe ajo do të quhej bashkëshorte e grekut edhe kishte të njëjtat përfitime. E, kjo herë pas here, më, domethënë kur kjo kishte nevojë, unë nganjëherë e kundërshtoja për t'i blerë mendjen kësaja, jo se ashtu, ç'më ke mua ti që të bëj këtë ndihmë, ç'më ke mua ti, ç'më ke mua ti, i thosha, në kuptimin e llafit për ta për t'i dhënë kësaj të kuptonte që të, kjo më thoshte kur kishte hall të kam burrë. Të kam burrë, po si më ke burrë pa dokumenta, pa letra? Pasandaj, kur herë tjetër ashtu, jo, s'kam gjë me ty unë fare. Një herë është në 2024, në, si duket kishte këtë lidhjen e fundit me një mashkull tjetër që i kishte bërë dhe kishte prezantuar në Messenger me atë mashkullin dhe i kishte duke edhe foto atje i që i kishte dërguar ai në Messengerin e kësaj, ai që këtë ja zbuloi djali i saj Klevio. Aty unë tani e mora vesh domethënë që deshi të bënte një shkëputje, një sekuencë në një javë a 10 ditë me mua, m'i preu telefonatat, edhe më thosh mua do jemi shokë kështu, po nuk do jemi çfarë thua i thash. Çfarë do të po bëni thash. Të bëj një pyetje të lutem zotri dhe do të do të bëj një pyetje dhe ta vazhdojmë historinë, do të dëgjoj me vëmendje. Ju po. ju keni bashkëjetuar bashkë, le të themi, në të njëjtin qytet, se shtëpitë i keni patur të ndara. Distancë, ajo ka qenë për pleq, ka qenë natë e ditë po për pra, pleq. Nuk e ndani çatinë bashkë, e kuptoj. Afërsisht 7 vite që e ke njohur nënën e Klevios. Besoj po. që ti e ke dashur që ke qëndruar 7 vite me të, se po mos ta doje po, nuk do po, qëndroje. Po, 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 e kam dashur, e njoha dhe mirë, pavarësisht se çdo njeri ka kusuret e tija themi, nuk është komplet, domethënë të jetë të mira të të jetë i kulluar, E kjo kishte një çikë llafllogji shumë, ngrinte zërin ashtu, po thashë u njoha me këtë se nuk dihet se një me njeri mund të gjej njeri tjetër dhe sot mund të gjej njeri tjetër, po do të njihesh se siç erdhën kohërat dhe siç janë bërë femrat sot nuk dua të paragjykoj asnjë, po është frikë të gjesh një njeri për të martuar. Ajo me sa po kuptoj unë, nëna e Klevios, por edhe po ju dëgjoj dhe juve edhe ç'më ka treguar Klevio, ajo mund t'i ketë mbaruar dashuria dhe ka dashur të ndahet nga ju, të largohet nga ju. Nuk është kjo, jo. Unë them se nuk ka patur fare dashuri për mua ajo. Ajo thjesht të ta ndihmoja se ishte pa dokumenta, jo për lart e poshtë, jo andej jo këtej, kështu të lëvizte me mua se ikte, i vdiste një plak, ikte një plak tjetër, merrte plaçka, valixhet, njëra tjetrën, mos paguante taksirat, mos paguante Pra, ti preten, ti pretendon që ajo të ka ti pretendon mua, po. Ti pretendon që ajo të ka shfrytëzuar. E kështu e shikoj se një femër që të do nuk i del nga shpirti, sikurse edhe mua, unë ndjej akoma për atë, pavarësisht se ajo iku, ashtu, unë ndjej, se thash, njeriu duhet ta duash me të mirat edhe të këqijat që ka. Por çfarë ndodhi? Dhe nuk janë Si u nda, çfarë ndodhi? Si u ndave ti me nënën e Klevios? Vazhduam të thash, kjo Shkoi në Sarandë, pastaj kur erdhi këtej unë e detyrova i thashë do nxjerrësh dokumente i thashë. Do vem të bëjmë cilibrimin i thashë. Po. Kjo njëherë thoshte jo sot jo nesër justifikohej ashtu bëj mendoj kur kam marrë të gjendja civile unë të Konispolit atje kam gjendja civile unë kjo në Sarandë E mora në telefon se ja kam numrin e telefonit atje, janë dalë se kur shkoj për votime se votoj edhe në Shqipëri pavarësisht se jam me dy shtetësi dhe konsideroj. Dhe e mora në telefon atje i thash kshu i thash kam gjetur një zonjë i thash dhe unë dua i thash të vi të bëj cilibrimin i thash aty. Ë më thotë kjo një herë e shikoja që kur vinte kjo punë domethënë për për cilibrim e për kështu prapë e kishte si me pishmallëk domethënë. A, kishte edhe raste herë herë, më thosh mua që po të martohemi bashkë, më thosh, nuk do më ndjekësh nga pas mua, ti thosh, nuk do rrim bashkë, dhe do më thosh, po pse të mos rrish me mua, po të ish për plek, i thash, një çift që martohet, i thash, cilibrohet bëhen, i thash, duhet të rrinë bashkë, thash, ose të punosh ditën, i thash, në qoftë se do të ardhur, i thash, dhe mbaj për vete e kam thënë, se këtë pretendim e kishte që më përpara ajo. Donte që s'të punonte ose ashtu ose dhe nga mua nga ekonomia time ose nga të ardhura financat që kisha unë në bankën e këtu, se ke shumë lek, ke kështu, ke ashtu, po shtëpi, po atë, po këtë, domethënë të shikoja që kjo nuk donte një burrë me shpirt e me e të gjitha ato që kishte, po shikonte lekun në mes, ekonominë. E qartë. Zotëri, dua të të pyes, ti po. je lënduar pse ajo të braktisi apo ajo të ka bërë diçka të keqe që ti kërkon ta denoncosh? Jo, jo, më ka bërë një një dëm shumë të madh për të dyja bashkë, po më shumë më shumë të, dhe më se e kuptoj që ajo nuk më ka dashur dhe nuk më desh gjiku, patjetër. Dhe tani e mbledh dhe pak në mendjen, se në fillim isha shumë e ashtu, po se më thonë njerëz, një njeri që s'të do, s'ke pse ta duash. Mirëpo faktikisht zemra rreh fort për atë njeri që e ke dashur. Dhe divorci është se unë e kisha për dytë dhe e kisha thënë, nuk dua të pësoj atë që kam pësuar i thash për të dytë, se për mua është një vdekje e dytë Domethënë i thash, dhe unë nuk e di se ç'do bëj për veten time, i thash, në qoftë se do më ndodhë një divorc, i thash, mund t'i jap fund jetës time, jetës time, jo njeri tjetër. Jo, po, kjo nuk është normale ta mendosh. Po, në urdhëro? Kjo nuk është normale ta mendosh për veten tënde, jeta... E, unë, kur më vajti filli kështu, unë kam ja 12 vjet të divorcuar, edhe u lidha dhe me këtë, ashtu, vajti dhe kjo kështu, ça, unë jam dhe me probleme shëndetësore, Po të shkuara. Po të lutem, më trego, më dhe marr marr qemp. Tëra, marr ndihmë ekonomike këtej mbarë, se këtu është shteti konsoliduar është evropian dhe shteti këtu të mban, nuk është se të po, Më trego të lutem, të lutem zotëri, më trego si u ndave ti me nënën e Klevios, domethënë takimi i fundit dhe s'e pe më. Takimi i fundit ishte neve kësaj i vdiq plaka, punonte në një plakë natë e ditë atje, aty Kudo që vinim, kjo e shprehte nëpër njerëz që këtë edhe kam burrë. Jemi burrë, jetojmë bashkë, njëra tjetrën, sepse mua më respektojnë njerëzit këtu, nuk dua të mburrem, merrem me tregti flori, jam njeri, nuk jam as të merrem me dallavera, as të merrem me imoralitet, as me njërën, as me tjetrën, më njeh tërë, jo vetëm Janina, po dhe zona periferia, Gumenica, Arta, Konica, lart, këto, tërë periferia e Janinës, po dhe periferia e Sarandës dhe Gjirokastrës bashkë, kam arritur deri në Fier e në Lushnjë në. Por si u ndave ti? Si iku ajo nga ty? I vdiq plaka dhe ngeli pa punë pastaj. Unë i thosha, s'ka gjë që ngele pa punë, hajde jemi bashkë. Punojmë bashkë, se unë kam nevojë për një njeri me vete, i thashë. Më përpara, para ca kohësh, kisha dikë që ashtu largua, jepje 30 euro në ditë, edhe punonin me fruta perime, dimër behar. Më vonë, siç i vdiq plaka kësaj, i thashë se kërkonte punë. Si kërkon punë ti dhe thua që biles kur u vajtëm që bëmë shpalljen e martesës nëpër gjendje civile të përkatëse, Kjo ishte me plakën akoma. Edhe kur vdiq plaka, respektuam atë familje, pavarësisht se kjo kish bërë ca dallavera, ca budallallëqe në atë, kishte dorë kudo që vinte, e kupton se ç'do me thënë dorë. Është e rëndë akuza. Po është e rëndë, po është me fakt. Dhe unë kur arrita në këtë gjendje tani unë do t'i nxjerr tëra se i kam të faktuara. Bile për veten time unë jam drejtuar organeve kompetente këtu ligjvënëse, jam drejtuar policisë asfaltit që quhet këtu dhe prokurorisë për veten time flas, po, po çfarë ju ka vjedhur? Cituar dhe dhe të tjerat. Çfarë ju ka vjedhur? Çfarë ju ka vjedhur ju nëna e Klevios? Një shumë të konsiderueshme herën e dytë, se iku herën e parë mori një pjesë, i di dhe Klevia këto gjëra, se e ka e ka prezantuar këtu, ë e ka prezantuar, e ka llafosur këtu në mes, kur iku herën e parë, herën e parë iku, vajti në motra, ka një motër këtu, pa dokumenta, pa gjë prej gjëri dhe motra, edhe ashtu, që kur u shkëput, domethënë, ishte edhe punë e motrës, kjo motra që më lidhi mua, që ishte në atë fshat, i vdiq plaku atje, erdhi këtu në Janinë, punoi këtu me një plak tjetër, me të njëjtën familje më duket, edhe i vdiq dhe kësaj, po aty njëkohësisht një diferencë një javore njëra me tjetrën. E qartë, atë zotëri. Edhe këto bashkuan të dyja, pastaj dhe rrinin në stani ku i punon burri i kësaj motrës që kishin lart. Nëse do t'i tregojmë gjërat zotëri me detaje, do na duhen orë të tëra të rrimë në këtë live. Por dua të të them diçka. Ju sot, në këtë live me Odetën, keni hyrë që ajo të të dëgjojë, apo është një shenjë hakmarrje ndaj ish-partneres, për gjithçka që të ka bërë? Dua të tregohesh i sinqertë. Të, të dyja bashkë. Të dyja bashkë se ia thashë, ia thashë që përpara. Mos bëj lojra me mua, i thashë. Atëherë zotëri, jo. të lutem, më trego ndarjen, të kam pyetur disa herë, si u ndave ti me nënën po. e Klevios dhe çfarë të bëri ajo në momentin e fundit? Këto kohë që ishim, domethënë që i kishte vdekur plaka kësaj dhe plaka e motrës saja, ë ne vinim bashkë për të shitur fruta perime. Kishte ditë kjo që nuk donte të vinte. Një mëngjes që u largua në Kallamat në në Megalopoli në fshati në fshati qyteti i motrës saja po. dhe në Konati. Ë ajo ishte në motra në stani atje në një dhomë që kishin atje. E marr telefon nga shtëpia unë do dalim i thash. Të vem të shesim? Jo tani, jo më thotë mezi, jo jam sëmurë, jo këtë, jo atë. Justifikimet, mos hajde këtu se vjen pronari dhe të shikon këtu. Pronari, unë e kisha çuar këtë kunatin e saj atje për çoban. Pronari kishte respekt për mua dhe kam. Ë, i thash unë, ti ç'problem ke, i thash unë, në qoftë se ka problem ai më thotë mua, i thash ti ti ç'është. Dhe unë vonova pak si dola nga shtëpia, Se edhe me probleme shëndetësore që jam ashtu, i rënduar nga me diabet me zemër me këto. Dhe vete atje, vete atje nuk e gjej. Kjo kish ikur. Që e pregatitur më para, po mendoj dhe këtë se e pash që kjo u shtrit në krevat atje ku qe, kur e mora unë telefon, gjoja sikur qe aty, ose sikur po flinte gjumë që të më justifikojë mua. Se unë jam largpamës, nuk dhe s'u vonova 10 minuta unë. Si ka mundësi që u bë gati kjo dhe iku nga shtëpia, atje ku ishte, edhe qe kthyer Baxhanaku tim mund ta them, edhe po zhvishej atje që të vinte me bagëtitë, se i kishte lëshuar kështu edhe i e pyes ku është zonja i thash, Lela i thash, më tha mua ka zënë një punë, tha gjeti një punë kështu aty me këtu tha. Po më bie telefoni s'ma hapi thash unë. Pa merre ti thash unë s'kam tek telefon më thotë. Pastaj vjen djali këtu, i them dje Klevës. Kush mamaja i tha, po më tha edhe mua kështu më tha tha që ka ikur një punë. I kish marrë plaçkat këtej, rrobat, ato valixhet që merrte gjithmonë kur ikte nëpër pleq, i kish marrë këtej dhe i kish lënë motra. Pse nuk i lë këtu në shtëpi time i thash. Lëri gjërat këtu në shtëpi time i thash. Kemi vend këtu një herë tjetër. Po jo ja t'i kem atje, jo kështu e ashtu. Ja i marrim sot i marrim nesër, domethënë kishte për të bërë diçka. Dhe nuk e di pasandaj, e marrim telefon neve nuk e gjetëm. Nuk na ngrinte telefonin, mua s'ma ngrinte një fare. Binte zile s'e ngrinte, jo se e mbylli. Binte zile s'e ngrinte. E merr djali hiq dhe djalin. Jo atë ditë në darkë, po jo atë në ditë në darkë. Merr dhe një zë i vakur dhe thotë i thotë djalit që po iki për në një punë, po nuk e di se ku do vete. Anormale, jo normale. S'dinte se ku do vinte? Në Prevez i thotë, a në nuk e di se Por ku ju i vetë, thotë, por do ju të vetë, marrë kur të arrijë zotri, në vend. ju vetë, nga momenti që ajo iku dhe deri më sot keni folur ndonjëherë me me nënën e Klevios? Ishte ikja e parë kjo. Me, më vonë pastaj e morën telefon ditën tjetër, e mori djali, se mendu, jo morën të motrën në Kallamat, se menduam se ishte në Kallamat, edhe atje qe vërtet në Kal Megalopoli. Dhe foli djali, u qe kjo mamaja, u çua ashtu po me me rezerva, ashtu unë erdha për të punuar këtu, unë kështu, unë kështu, po me se iku nuk e morëm vesh. Mund të ketë iku me taksi, me ndonjë partner tjetër, a nuk e di, se me autobus nuk ka iku, se u kthye pas na tha që pastaj më merr dhe mua në telefon dhe më thotë mua unë do vij, thotë që dhe djali, mos gënjej. Djali nuk deshi që që është dhe filani këtu që partneri tënd që të ashtu. Dhe unë më mori mua pastaj se i tha djali do vish, hajde këtu se jam bërë kështu jam presionuar, nuk të dua për gjë, të dua si nënë, për herën tënde, më the thashë, hajde se ka punë plot këtu e erdhi pas 3-4 ditësh erdhi këtu. A, kur iku tutje, më kish marrë 500 euro, do t'i them. E qartë, do të kishte marrë këto para pa dijeni. Por tani Dhe pa dijeni, po. Dhe erdhi këtu, më tha, jo, më tha që në telefon, ashtu po dhe kur erdhi këtu e dëgjoi dhe djali vet. Më tha mua do t'i jap ato që të mora, tha, gabim bëra që i mora, njëra tjetrën, ja është djali vet, dhe, të, nuk është i vogël djali që ta manipuloj unë njëra tjetrën. Do t'i jap, do t'i bëj, po nuk m'i dha. Nuk zgjati as 8-9 ditë, Iku prapë. Vajtëm sa herë nëpër spitale që vinja unë të shkoj në një ilaç në një kështu që shkojmë në spitale këtu. E merrja me vete, kjo sa priste që vinja për doktora unë, unë prisja radhën, dilja shikoja kjo me telefon dhe e fshinte telefonin, e fuste në vete, me dikë fosi. Mirë po dhe këtu në shtëpi kur erdhëm një herë që erdha unë, erdhi këtu në djali, shihej, bënte edhe do thotë edhe shumë djali që futej në banjë, llafte telefon dilte jashtë në shi, kur erdha e gjeta unë ditën që do ikte, Ishin në darkë ishim bashkë në shtëpinë time. Më thotë mua aty kemi djali unë. Mori një shumë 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 të madhe. 5000 euro. Herën e fundit, ja ta thotë djali. 5000 euro, 5000 euro. Dhe Ajo të ka vjedhur 5000 euro ditën e fundit që iku. Po. Dhe më thot mua të vem në djali sonte thot vetëm të rrinë djali. Po ishte po që ora 2 natës. Ba, a që që ora 12 të një. Ora 12 e gjysmë do që. E, kur erdhëm këtu. Edhe më thot mua të vetëm të rrinë djali sonte. Bëri këto e prim pa tha do ikë në djali. Unë pa kështu, domethënë, i pa djallëzuar. Unë ato lekë isha mbledhur se do vija ditën e nesërme. Do vija në spital, do merrja rekomandim, do ikja në Athinë për bypass në spital privat dhe i kisha për operacion. Operacioni bënte 3500 a 4000, po lekë duhen me vete, dihet se është ndodhë njërën tjetrën. Pak rëndësi ka, ato ishin lekët e tua, për çfarë do i përdorje Po, ti, po. ishin të tuat. Po, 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 jo, i kisha për këtë punë, se unë i kisha mbledhur, domethënë, nga kursimet e mia, si ndihmuar dhe motra, to. Edhe vit të nesërmen, jo të nesërmen, u çova u çova që vonë, siç çohesha zakonisht, erdha këtu, nuk e gjeta këtu në shtëpi brenda, kish dalë andej tutje po ma në telefon, shiu litar, që bërë ujë. Edhe i visem djalin këtu, djali po flinte gjumë. Ku është mamaja i thash? Po nuk e di, më tha këtu vërdallë, do jetë tha. Dyshuam pastaj nga vajta ashtu i bie polis makinës unë që ta vjen se është shtëpi private këtu në arë tha këtej nga ishte bërë shkapurina për ato ujë në bërë komplet po binte shi ça bën kështu i thash unë jam nga ballkoni tha po ti ishe tutje i thash ti je bërë ujë i thash jashtë i thash je bërë këtu në ballkoni thash ballkoni në qoftë se kishte ujë i thash nuk ta fshiste shi do ta fshiste po të shiu e herë tjetër çfarë veprimi bëre mbrëmë me mua i thash dhe ike fshehurazi i thash Më tha mua, ma bëri me shenjë kështu. Je koshiente i thashë ato që bërë i thashë. Për ato që marrë i thashë unë, po më tha mua, po mbyllem, më tha mua se djali nuk do. Djali ja po është këtu, nuk do t'i bëj qefin, po në qoftë se dëgjoj për vjedhje, për gjëra kështu, djali azaroj me të. Edhe mirë bënte. Nuk është që bënte një veprim të paligjshëm. Kjo situatë është e rëndë, kjo që po dëgjoj. Nëse nëna e Klevios e ka bërë këtë veprim, është e rëndë. Shumë e rëndë dhe unë kam shkuar në organe kompetente, thash. Pra, ju e keni denoncuar për vjedhjen e parave. E kam denoncuar, po. Por, në momentin që ti e kuptove, të lutem, zotëri, në momentin që ti e kuptove që ajo t'i kishte marrë lekët një natë para, ti vajte te shtëpia dhe u Jo një natë, jo, atë darkë, atë darkë që erdhën këtu. Po, atë darkë. Dhe ti erdhe dhe e takove. Unë e kuptova të nesërmen. Unë vetë isha në shtëpi, kush më erdhi natën, më hapën derën dhe më morën. Po pra, të nesërmen ti e takove te shtëpia e djalit, te Klevio. Pastaj ajo pranoi, e pranoi vetë, po tha e kam bërë atë veprim tha. I kam marrë tha. Por ça ndodhi më pas? Ti ia kërkove paratë m'i jep? Dale, shumë i pranonte çdo gjë, dhe kur vinte për shpira dhe kapin, se e kanë kapur për shpira që vite, atje punonte me plaka. Ka vjedhur zinxhira ora gjëra. Lëre, lëre, lëre ato. Se... Lorini. Nuk do t'japim ato se është prokuroria në hetim. Ato gjëra. Dhe në këtë kohë unë erdha futa në shtëpi, po dhe me djalin. Që një të ato çantën në krah, ose se do vinte me mua. O dhe çantën e që marri femra të krah këto me dy rrypa që jenë në kurriz. Dhe një të dalë dera E unë thash, pse ishte këtu? Të pres këtu, më tha mua, si pllafot që unë të kishte kohë të largohesh që mos i shkoja unë, më humbte nga sytë. Të pres këtu, tha që të dalim, tha, të shesim fruta, perime. Përjashta derës, domethënë. E qartë. Edhe unë, pa ashtu, thash, unë kur pret, këtu ku do vej, thash. Edhe unë, as dy minuta s'pllafosa me djalin, unë prita, shikova ndaj këtej, fola ndaj këtej, kështu me zë, këtu në përpara oborrit shtëpisë, Hiç. E marr telefon, s'më hapte telefonin. Më hapi pas nja dhjetë telefonatash, ku je moj thash, mezi merrte frymë. Se po ecte si duket me vrap edhe kështu. Ja këtu afër shtëpisë, që mund të merresha këtu ta kërkoja këtu dhe ajo po largohesh. E qartë, e kuptoj. Kaq ishte, i bie telefon më vonë pra pastaj hiç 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 pastaj një pas një dite nuk e di, binte zilja, binte binte binte, ma blloko telefonin, më bën bllok në telefon, ë më bën bllok në Messenger, asnjë lloj komunikimi, e dinte as se ç'do t'i thosha unë. Nuk ishte puna se ajo, po të ishte që ajo të divorcohej, thjesht, siç divorcon çdo njeri dhe unë çfarë do i bëja asgjë. E qartë, kur një njeri nuk të do, nuk të do Iku, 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 po ai kishte hallin e lekëve se do i thosha për lekët. Edhe nga ajo i mbylli telefonat, i mbylli tëra ato, por edhe tjetrën, me sa kam marrë vesh dhe nga një motër e saj, që ajo paskësh ka marrë një burrë tjetër, grek. Domethënë nuk realizua ajo që i thash, që më tha mua që se i thash, unë ja bëra të qartë, do ta bëjmë celebrimin, thash, po do ta pyes mirë veten, i thash. Nuk los më unë i thash, siç ta thash, po përpara. Bëmë celebrimin, thash, kemi kaq kohë që bashkëjetojmë, i thash. Më njojta të njojta, i thash, prano të bëjmë celebrimin, mbyllet çdo gjë këtu, i thash. Zotri, sepse koha ikën po. shpejt dhe dua të të pyes. Klevio më tha që emisionin e parë nëna. burri i tezes, tezja e kishte parë dhe jam e sigurt që dhe këtë emision ata do e shikojnë, edhe nëna e Klevios do e shikojë. Po, po, po. Çfarë do i thuash? Kush është mesazhi jot që do t'i përcjellësh ish partneres tënde? Unë do i them në radhë të parë gjynah për djalin që e ka lënë rrugës, se djali është ka dhe psikologjika, ka djali, domethënë është i rënduar. Është jo vetëm jo vetëm tani, po që në moshë minore që ka ngelur vetëm, ky ka pësuar traumë. Si pësojnë të tërë fëmijët kur dhe kur i kanë prindërit. Ë, domethënë kur divorcohen, kur rrinë me nënën e kanë një çik më ndryshe, po kur janë vegjël. Ky ka marrë goditje që kur ka qenë vetëm që se e tregoi në seancën e parë që bëtë, i tregoi të tëra ato dhe gjëja e parë të mos e lërë djalin se do ta humbas. Një djalë të vetëm ka. Djalin në këtë gjendje që unë po e ndihmoj në maksimum sa kam mundësinë. Ndaç nga ana ekonomike, ndaç nga ana psikologjike po i flas, domethënë si fëmijën tim. Bravo. Edhe më vjen keq se unë njojta dhe i thash, në qoftë se më gjente pengim më thosh dhe këtë, pengesë djalin, po ja unë kam djalin ashtu, le ta kesh djalin i thash, djali tënd do jetë djali tim i thash, ndërsa unë dua ty i thash dhe do krijojmë familje bashkë i thash, djali tënd do jetë djali tim, djalin tënd i thash unë me sa të ketë mundësi djali i thash, do ta vë unë në vijë i thash, bile do t'i bëjmë dokumenta i thash, dhe dokumenta greke i thash, do bëjmë bashkim familjar pastaj më vonë i thash. Pavarësisht se është moshë e madhe, ka kaluar 18 vjeç, po do i bëjmë bashkim familjar, i thash, do të nga ana tënde se është djali tënd, i thash. Zotri, të lutem, unë nuk të njoh ty dhe nuk ta bëj qejfin askujt sepse nuk të njoh, por thjesht fakti që ti mesazhin e nise, kujdesu për djalin, bravo, sinqerisht. Jo, unë këtë kam thënë edhe shumë kudo, më njeh, të thash, tërë jugu i Greqisë, domethënë veriu, si bie këtu, Janina, ato Veriu i zona këtu, Shqipërisë. që ato Veriu i komplet më Greqisë. njohin të tërë dhe nga ato që veten për rrugë më përshëndesin, më bëjnë, nuk thash, nuk jam as imoral, as hajdut, as mashtrues, As ça të them unë, kam ndihmuar shumë njerëz për dokumenta se kam patur mundësinë. U kam nxjerrë viza pune, Çfarë me do i pronar thoshe me këtë. tjetër? Çfarë do i thoshe tjetër? Ë, kryesore djalin dhe tjetra, në qoftë se ajo mendon kthen mendjen ashtu të tëra, unë i kthej mbrapsht të tëra se kam të drejtën ligjore, ndaç dhe për punën e lekëve, ndaç çdo gjë, Ndaç në prokurori të ndryshme, po edhe në gjykatë në momentin e fundit njeriu mund të tërhiqet. Pra, nëse ajo kthehet tek ju, ju e keni falur. Këtë po kuptoj. Po, e, e kam e kam falur në qoftë se do kthehet. Por edhe në qoftë se s'do prapë me mua, të kthehet për djalin, prapë diçka do ta lehtësoj. Mirë, më lejo pak të flas me Klevion, sepse Klevio më ka dërguar disa audio, ku jeni dhe ju zotri, ah, që keni një po. debat me njerëzit e partneres tuaj. Pas live-it që Klevio ka qenë me mua, po, ata po, kanë reaguar dhe kanë marrë Klevion. Klevio, ty të kanë marrë fillimisht apo ju, juve? Jo, jo, më kanë marrë mua, mua, në telefonin tim, këtë po. Ah, domethënë Klevio denoncoi, ty të morën. Po, mua më morën. Po? Ë, po për të dy kërcënuan. Po edhe për mua. Dhe për djalin. Por pse kështu zgjidhen gjërat me kërcënime? Pas asaj telefonate, unë nuk jam fajtor për këtë gjë dhe ai kunati tim, po dua për fill kunati thash, baxhanaku tim, më fal, Po të dua e përsërit prapë atë që i kam thënë dhe unë nuk i kam thënë ndonjë gjë ofenduese, po e kam pritur vazhdo, vazhdo, vazhdo i kam thënë dhe ai më ka thënë shumë fjalë ofenduese dhe unë prapë e kam pranuar që të tërë jem me gjak mund t'i kthehet ndonjë përgjigje dhe unë, po jam shumë i thash, aty duket njeriu se çfarë njeri jam, nuk do të mburr veten. Dhe i kam thënë që se më ka thënë unë do vi tani, do nisem tani dhe unë do të vi t'u vras që të dyve, ty në radhë të parë, edhe atë dhe këtë. Edhe më ka fjalë ofenduese që i keni dëgjuar aty. Por Klevio nëna të ka marrë në telefon? Urdhëro? Pyes Klevion, Klevio të ka marrë nëna në telefon? Mua të them të vërtetën mori. Jo mori, e more ti, i thua, e more ti, para se të merrte ky baxhanaku, Po. u fut në WhatsApp, ajo se tentonte gjithnjë. Ja, ta dëgjojmë Klevion. Do të dëgjoj zërin nënës, shkurt. Po, Di si si edhe kur di të dërgonte ndonjë mesazh dhe më thoshte mua, e thoshte. Po ta them. Shiko, më dërgoi mesazh, mama, më bëri këtë, më bëri atë, gëzoj shpirtërisht, kupton? Po deta, Se ka nënë. Si, dëgjo pak një sekond. Çfarë të tha? Mama, bebi. Mua jo mamaja ime, më ka vjedhur mua një, një shumë të madhe lekë si ta thash radhën e parë. Një farë tremishe. Klevjo, përpara Klevjo të lutem. Edhe një herë sa vjeç jeni juve? Unë 24 vjeç, 25. Klevjo, je në moshë madhore. Pa dyshim që mban përgjegjësi vetë për çdo fjalë që nxjerr nga goja. Po do të jap Po, po, vetëm një po, po, po. këshillë. Mos harro, ajo është nëna jote. Zotërinë që Po. ke në krah ka qenë partneri. Ti ke lidhje gjaku me atë. Ta jap si këshillë si djalin tim. E kuptoj që të dhëmb shpirti, je i lënduar, por ndoshta mos duhet të jesh Të pak them më një i gjë, unë nuk e rezervuar. dua si nënë atë. Tani me këto gjëra që ka bërë tani këto kohët e fundit, unë më shumë më ka rritur vetmia, vetja ime domethënë më janë hapur sytë që i vogël. Nuk është halli tani u bëra 25 vjeç jam burrë sot, unë jam bërë burrë para kohe. Po të bësh burrë para kohe të luash me lodra, jo të luash me punëra. Ti ke vetë fëmijë, e kupton. Po një nënë si puna ime që ka ndërruar kaq burra, edhe ka një djalë me një burrë, edhe lë një njeri që divorcuar 12 vite edhe e luan me këtë personin dhe ta lë personin dhe bëri si punë e babait tim e ti bëri lidhje dhe tani me këtë dhe ti me një tjetër, kjo nuk qe mama, po kjo qe më fal, po është fjalori, kjo është është dezhnerimi i mamave shqiptare që ka prishur dezhnerimin kombëtar. Ti Odeta, Dume. Këto nuk janë nëna. Këto janë nëna po të djegur me benzinë. Mua më fal që them nëna ime, po si puna ime ka plot. Edhe këto i bëj një i bëj një këshillë shumë të madhe çunave të mi të moshës time sot, që janë 24 25 vjeç. Nëse keni nëna të tilla, mbani kokën lart, mos u dorëzoni, jeni bërë burra vetë, parasysh jetës të keqe apo të mirën. Apo të ligën, kjo është jeta, ky është fati, mbani kokën lart ecni përpara. E nënën nuk keni që e doni. Më ka bërë mua, ja mua më ka bërë çdo gjë nëna, babai tim që jam unë më ka bërë mua me atë personin, me këtë tipin që shkon këtu, me këtë personin zotërin, me tjetrin me tjetrin, e kështu dhe me radhë. Bëni zoti së vetes, Thjesht unë këto do Klevjo, ta në çfarë emision, të tha? thjesht po ta dezhneruar Odeta, nuk dua se kë, nuk e kërkoj, e kam kërkuar një herë, dy herë, nuk reagoi. Edhe sa përket po këto emisione që ne përmendim emrin mamas time, i themi këto gjëra, prap ajo s'ka frikë, nuk del në emision të komunikojë, se del e vërteta pastaj që thotë ç'do thotë. Ë, ka të drejtë djali, apo ka të drejtë ish burri im që kam me djalin, apo ka të drejtë zotëria, apo kam unë faj. Normal, nuk del ajo. Çfarë të tha në telefonatën e fundit pasi bëre Më tha live-in? vetëm kaq. Më tha që po ti më tha mua E pesë është bënë në live në ato po. E, se ça bëj ti në komente më tha, më ça të bën në komente, ça të bën ti në komente më tha më. Që do të në komente kishte se tani sa të ndrove ka të të shtrembra. Po me komentet mos u merrni, me komentet. Fake, disa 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 fake Pra, nëna nuk të tha... Saj edhe po. që shkruajnë në favor, po me sa pashë unë në komente, të tërë ishin me Klevion. Klevio. Jo se ishin se ashtu, të Klevion me një njeri, po... Ajo që mua bën përshtypje është, nëna nuk të tha pse e bëre atë emision dhe pse më ofendove, po të tha të shan në komente. Po, Kaq. Në vend nuk do t'ia di fare ajo, vete apo s'vete, do dezhneruar apo jo, thot, ne thotë një shprehje. Unë s'kam për bëra, thot je tëra mbrapa, thot. Nuk më intereson, je tërë kështu mbrapa. Le të thot kush doj. Thot ça duan, thot. Domethënë ajo nuk bën përshtypjen të dezhnerohet, apo ka cip, ka një familje, ka një baba, një mama, nuk do t'ia di fare Odeta. Për mua kjo to nuk janë nëna, më fal, ë, po bëhet pita emisioni, këto janë dezhnerim k***. Ai shok me shok, ishin festa ditëlindjet që festohen këtu, ishin ishte viti i ri dhe atë të mos e marr në telefon nëna, t'i thotë alo, as as mesazh, siç i dërgonte I përpara. gëzuar vitin e ri. I thoshte gëzuar vitin e ri djalin. Po merren shok me shok në anë botës në Amerika dërgojnë ato. Dhe ajo nuk e uroi djalin. Nuk i thotë djalin se ke për të ngrënë apo të pirë o djalë apo jo. E di që djali i saj nuk është i zoti ta menaxhojë vetë jetën e tij. Se ka prapambetje shumë nga Klevjo, trami Klevjo, ka kaluar. unë ajo që të Dhe, këshilloj është dhe, dhe unë i vi dy tre herë në ditë djalit, këtu e ndihmoj dhe me ushqimore dhe me kështu, e di vetë ai me cigare, se pi dhe cigare këta. Edhe, domethënë, në unë e kam mbajtur deri kaq dhe po interesohem që t'i nxjerrim dokumentat, kur është braktisur nga prindërit e ashtu, quhet dhe i vetëm dhe edhe do t'i nxjerr dokumentat. Klevjo, ajo që këshillë që të jap unë, nëse nëna nuk do ta hapi telefonin, Ti vazhdo rrugën tënde, vazhdo jetën tënde, bëhu një djalë i mbarë, mbaj kontakte me babain tënd, qoftë se dhe ai nuk të ka braktisur dhe respekto njerëzit që qëndrojnë afër teje dhe e the shumë bukur, unë nuk dorëzohem dhe nuk ke pse të dorëzohesh se je një djalë i ri dhe jetën e ke përpara. Pa ngritur meritat e zotërisë se unë nuk e di historinë, thjesht nga ajo që dëgjoj krijoj opinionin tim. Bravo zotëria që ke në krah, që dhe pse nëna juaj e ka braktisur, I ka bërë dëme duke i vjedhur shuma të mëdha parash, ai vazhdon të jetë pranë teje, sepse mbi të gjitha është njeri dhe e kupton nevojën tënde dhe kupton dhe problemet e tua psikologjike të mbartura nga fëmijëria. Kështu që unë të uroj më të mirat e kësaj jete. Zotëri, nëse ke diçka të fundit, meqenëse që e nisa me ty, ta mbyll me ty, nëse ke diçka të fundit do të dëgjoj. E nëna, domethënë e djalit dhe partnerja time, në qoftë se do kishte kundërshtime, do të reagonte. Do të reagonte edhe ajo si puna e djalit apo si puna time. Live, Se ajo ishte në live e dëgjoi emisionin dhe ka ka ditë që është në emisionin. Po për një javë e ca. Po, e vërtetë. Po ajo nuk përballet dot me realitetin. Kjo është. Sidomos me vjedhjet që ka bërë këtu nëpër treg që ka punuar, janë evidente dhe janë vjedhje shumë të rënda. Edhe më shumë nga mua në një në një vend tjetër. Gjithsesi, Ka marrë gjëra monetare të shtrenjta, verdhushka, flori. Nëse nëse zonja Mos e zgjat shumë ja kam thënë me mua i thash. I tha, jo se e kam mbrojtur se që të vidhte, po nga kërcënimet që më ka bërë, se më thoshte do të lë, do largohem, do ashtu dhe do, nuk doja që të pësoja këtë dramë dhe kam ndenjur indiferent në ato veprimet që ka bërë në shtëpitë e tjera. Bile, u kam thënë faljani, mos e çoni në polici, në familje e fundit që ka qenë tani, i mbajtën dhe lekët e di vetë ajo, prandaj nuk përballet ajo dot. Ka frikë e vërtetë. Ajo ka frikë e vërteta. Rria live. Unë po të isha të më akuzonte dikush, jo, nuk rrija jo. Nëse do kem reagim nga zonja, nga nëna e Klevios, nga tezja, nga Patjetër do të njoftoj dhe nëse ajo nëse ajo do të jetë përballë apo qoftë dhe tezja apo burri i tezes, unë menjëherë do të njoftoj. Ju Jo, me ata, me ata nuk do të ose me burrin e tezes po përballë me atë, se më ka thënë dhe ai që funata ti me vjedh. Më ka thënë dhe ai. Por që ta mbyllim këtë live dhe uroj më të mira dhe mbetemi në kontakt. Zotri, të përshëndes Klevio, të përshëndes dhe të përqafoj. Faleminderit. Mirupafshim. Për emisionin dhe je shumë të, të respektuar jo për ne, po shikoj tërë në tëra emisionet, komentet e të tëra ato dhe like-et që bëjnë, domethënë Të falenderoj. Shumë shumë. Të falenderoj. Mirupafshim. Shumë lart, gjithë të mirat. Ciao. Mirë të dashur miq, ne kemi ardhur në fund edhe për këtë live. Unë ju falenderoj që qëndruat me mua deri në fund të kësaj video. Nëse edhe ju keni një histori për të denoncuar, kërkoni që të jeni pjesë këtu në live me Odetën, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Por mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube ku çdo paradite live ora 10 më keni këtu. Faleminderit që më ndiqni. Takohemi nesër. Mirupafshim.